tashmë betejë që u bë për gati 2 vite rresh që nisi në 2018-ën për të ruajtur godinën e teatrit kombëtar, është vendosur në aspektin juridik dhe vazhdon një proces tashmë në SPAK dhe ka patur edhe një vendim nga gjykata kushtetuese. Por jemi përpara një fakti ku Bashkia Tiranë dje shpalli tenderin për ndërtimin e godinës së re të teatrit kombëtar. Është faza e parë, e cila ka një vlerë të fondit limit prej 1.854.000.000 lek. Data e fundit për dorëzimin e dokumenteve për gjithë ata që do të konkurrojnë pra për të ndërtuar këtë teatr është 3 nëntori këtij viti. Kompania e fituese do të ketë një kontratë për 27 muaj. Po ju them disa detaje lidhur me njoftimin që u bë zyrtarisht edhe nga Bashkia. Ky projekt, sipas të dhënave të analizuara nga Open Data Albania, është investimi i dytë publik me peshën më të lartë në buxhetin e shtetit për vitin 2022. E theksoj këtë që të kuptoni që është e rëndësishme për gjithë qytetarët, jo thjesht për komunitetin artistëve ndërtimi i teatrit të ri kombëtar. Projekti do të realizohet nga Bashkia e Tiranës periudhën 2022-2024 dhe ka një vlerë totale prej 4.8 miliard lekësh. Nuk po ndalem më në detaje, por do ta bëjmë diskutimin me të ftuarit që kam në studio dhe dy lidhjet paralele. Ju prezantoj menjëherë me Edmond Budinën, regjisorin. Përshëndetje, mirëseerdhe. Gazmend Paja, aktor i mirënjohur. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që ju kemi në studio. Ndërkaq, Robert Aliaj Dragot, artisti, është me ne në lidhje të drejtë për drejtë. Robert, përshëndetje. Faleminderit që jemi ne. Dhe Erjon Isaj. Erjon, aktor, por tashmë edhe kryetari i Bashkisë Erceg duhet të prezantoj, apo jo? Se i ke të dyja rolet, besoj. Nuk e hiqur dorë nga arti. Jo, jo, patjetër, ai është profesion, kjo është detyrë, kështu që. E kuptoj. Ai është profesion, ndërsa për momentin je në detyrë. Tani si me një mendim të parë përpara se të fillojmë të analizojmë pikat një nga një. Si ju duk vendimi i dieshëm? Pra, kemi një tender, do të ndërtohet një godinë e re, kemi disa makete, disa projekte që na tregojnë se si do të jetë teatri i ri, edhe flitet edhe për mënyrën se si do të, pra, është konceptuar, sa salla do të ketë. Në qofë se do të ymë në detaje, do të shkojmë në qikë gjatë, po unë do t'i bje pak shkurt si fillim, se do t'i me dhe në... Do në ndimoj shumë që të merë një vendimin e gjithë. Pikrisht, përëndaj nuk do t'u levën dhe të tjerve. Ka një problem, që gjithë shka këtu është e jashtë ligjshme. Në qofë se ne kërkojmë t'i me në Europë dhe duham një shtetë të së drejtës, këtu janë të shkelura të gjitha ligjet e këti vëndi. Është shkelur vendimi gjykatës kushtetuse. Që thot? Që prona t'i kthehet Ministris Kulturës, prona nuk është truali, do më thënë. Dhe kjo është një propagandë që bëhet, që kemi 2 vjet e gjysmë që e dëgjojmë që do të ndërtohet sot, do të ndërtohet nesër, u rrit çmimi i spinaqit, u rrit çmimi i hekurit, pastaj doli dhe të tjera të tjera, lufta, do më thënë, e gjitha është një propagandë. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese, sikundra e thash që prona të rikthehet Ministrisë së Kulturës. Po, por prona s'ekziston më. Godina nuk ekziston më. Pikrisht këtu është ai që e prishi, ka një përgjegjësi? Domethënë është njësoj si të vi dikush, të prishi shtëpinë, edhe ti thuash, do tash shtëpia u prish, çfarë të bëj unë? Duhet shkosh në burg, nëse ma ke prishur me pa të drejtë shtëpinë. Dhe veç kësaj duhet të rindërtohet, ti të kthehet prona aty ku ishte, ashtu siç ishte. Ky është numri 1, veç kësaj është një proces i hapur akoma në SPAK. Kryetari i bashkisë është i kallëzuar prej nesh në SPAK. Ai proces nuk është mbyllur. Domethënë edhe këtu kemi një paligjshmëri. Kemi prenesh që ta saksojmë nga Aleanca. Nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Për mbrojtjen e teatrit. Është kallëzuar në SPAK. Veç kësaj, ka një tjetër shkelje, projekti Bjarke Ingels, në bazë të çka konkursi u përzgjodh. Sepse dihet që ka ligje ky vend që nuk mund të vi unë të dhuroj një projekt dhe që më rendortohet i. Vinë këtu ata tuaj të bëjnë si u do qefi, se i do qefi dhe kryetarit bashkiso, magar dhe kryeministrit, edhe ndërtohet, duhet të ishte bërë një konkurs për projektin që nuk është bërë. Tjetra, duhet një diskutim... Një tender, pra, që është shpalur. Dje është shpalur një tender për... Një tender për ndërtimin. Jo, sepse projekti dojtë aji, se ja ku janë fotografit. Projekti është po aji, atër nuk është bërë në konkurs për projektin. Pastaj, kë komuniteti artistik është konsultuar se kanë marrë 2-3 veta që e pas kanë parë, edhe kanë thënë që që more është në regullë. Të mos hyjmë në detaje, pastaj se mund të hyjmë edhe më vonë, përsa i përket asaj që tha kryetari i bashkisë, qoftë për numrin e spektatorëve, që tha është disa herë më i madh se teatri, që çishte, dhe këtu ka një gabim... 1.514 ulse në skena të ndryshme. Po. Kështu është planifikuar. Po, sa ka pasur më përpara në teatrin kombëtar dhe në teatrin eksperimental së bashku? Duke pasur parasysh edhe galerinë që ishte mbyllur, po që me një ristrukturim mund të funksiononte, ishin 1.300 vende, 1.300 ulse. Do më thënë, këtë do në bëjve 200 ulse. Oke, gazet.
Jo, unë ndoshta profesori di detaje përsa i përket letrave të gjykatës, por unë faktikisht kam ardhur si artist që dua të kem një ambient pasi kam akoma energji për të dhënë ato që kam brenda me. Për detaje, po, duhet të jemi më të përgatitur. Nuk e di nëse është e sakt kjo pjesa që ka pasur bashkë me eksperimentalin 1200 vende, por profesori, duke qenë edhe më i madh edhe më me eksperiencë sa unë, ndoshta e di më mirë. Mendon që duhet të ishit konsultuar si komunitet artistësh edhe me projektin? Pra, përpara se të vendosej projekti, si do bëhet, si, domethënë, duhet të ishit konsultuar ju, artistët flas? Unë di që është konsultuar me disa artist. Me 2-3 veta. Ndoshta, jo 2-3 veta, kanë qenë më shumë, por pak rëndësi ka. 5-6. Nuk më takon mua. Po 5-6, po. Tani, po të më të mbliremi të tërë, ta gjykëm të tërë, ku që ndronë. I dashu profesor, këtu ke legenda që kanë, nuk jetojnë më, ke dhe legenda të gjalla që janë proat i teatri, e kanë kërkuar prej vitesh, a i ka pasur sikletet e veta që ne i dim shumë mira i teatr. Tani, për dhe që të pranojmë që ju përçau në mes juve komunitetin artistëve, një pjesë. Shiko, këto janë opinione, se unë nuk duhet të mendoj që ne jemi përçar. Përsa i përket prishis ose jo të teatrit, po flasim, po, gjithmonë për këtë pjesë. Tashi, unë kam, duhet i bëj një pyetje gazit. Pa tjetër. Jam plotësisht dakord me ty. Cili është përfitimi tim që mbroj atë teatrin? Në qofë se unë do të kisha mbjet me Erjon Velien dhe me Edi Ramën, projektet e mija do të lullëzonin, të jemi të sigur, të apo jo. Mua mi kanë prerë të gjitha, po kjo s'ka rëndësi fare, nuk ka rëndësi. Nuk kam informacion. S'ka gjë, kam unë informacion, por nuk i ujë kësa gjëje. Për ty, si artist, që do të ishë në Komitetin Evropian, që ke ka gjëra për të thënë, nuk do të ishte më mirë të ristrukturoj këtë teatr dhe të kishim një teatr të rinë një vënd tjetër? A nuk duhet një teatr për 100.000 banorë? Pse ne duhet kemi një teatr më pak? Më falë, jo një teatr, po të jeti shumë mirë, eksperimentali ishte një gjëndje perfekte, kishte dhe po të bëjë dhe logarin 250 vënde Sala Molierit, 150 vënde ajo Shakespeare-i që ishte në gëtja, dhe 800 sala e madhe, në më thëmë shkojnë aty 1200-1300 vënde. Atere, nuk do t'ishte më mirë të kishim një teatr më shumë se sa kemi një më pak, dhe po të them edhe një të tjetër. Të ruani të vjetër, të ruani të vjetër, të shiko, teatri vjetër, tani, unë nuk jam arkitekt dhe nuk di specifika, por kam dëgjuar biseda dhe kam luetur dhe vetë prej 2003-shit, kam hasur probleme, kishte probleme shumë më dhaja, për shkak të kohës, për shkak të asaj që se si e nisi historiku në vetë këtë teatr. Pra, dhe nuk është se i mungon një salë, vetë godina që është prezentuar, ka, nëse jam i sakt, 5 ose 6 sala ku mund të shërbejnë dhe si prova. 3 sala, thaj, dje, për nesëm. Po, dakord, janë dhe këto të provave që unë. Po, këto i kishim dhe atje, po së është të problemin? I kishim, nuk ishin mjaftë komode, profesor, ne të dy kemi luetur së bashku atje. Unë kam luetur 20 vjetë atje, dhe po të them një gjë. Po, pa tjetër, unë e përmënda dhe më përpara. Po të them edhe një gjë tjetër, në më thënë, që se nuk dua të bëm. Pa tjetër. Problemi është që unë kam luetur një kohë në të teatr, kur se përmëndet shumë talashi, mbe peshqiri, batania, do më thëmë në mënyrën më banale dhe mediokre që mund të bëhet, kam jetuar në një kohë kur aty ishte çdo gjë ngrohtë, kur njerëzit vinin dhe linin paltot në garderobë, kur shërbej në mënyrë perfekte, nuk mund të ristrukturoj, dhe ne, po të themë, unë asu nuk jam arkitekt, kemi, Europa Nostra nga garantoj që do të rindërtonte me të gjitha gjërat, të ristrukturonte, ashtu si qishte me parate Europës. Dhe këtu ishte një favori mafë për Shqiprinë. Ne i vumë shkelmë për interesat të vogla, të falësh gazë. Jo, jo, të lutem, të lutem, ne opinione po shprejmë. Pa tjetër. Kështu që, jo, të mbaroj vetëm një sekund. Unë personalisht dua këtë teatrin e ri. Personalisht. Pse? Më jepë më shumë mundësira, është më prezentues, do të ndikoj jam i sigur në mirëqenjen e publikut, sepse ofron... Do të rejshë më shumë publikum, thua? Pa tjetër do të... Po sepse ofron... Po sepse do s'ishte në i vënd tjetër? Ofron komoditet. Këtë unë nuk di të them. Unë po gjykoj, po nuk di të them, sepse unë jam artist, profesor. Po pra, po artist. Nuk kam asë një pozicion
Okay. Në asnjë vend. Pastaj unë kam asnjë pozicion. Unë kam opinion, kam edhe simpati. Se ti je antar i Këshillit të Bashkiak, domethënë. Unë jam antar i Këshillit Bashkiak, unë nuk jam antar i Këshillit Bashkiak si socialist. Unë jam antar i Këshillit Bashkiak. Po si PD-s? Jo. Unë jam antar i Këshillit Bashkiak që si shoqëri civile që unë shpreh mendimin tim dhe nëse do ta dish. Ke pozicion, domethënë nuk je pa pozicion. Je i zgjedhur në Këshillin Bashkiak një partiak. Jo, aty ka ka është edhe një njerëz tjetër. Po Fabiani, në rregull. Por nga ana tjetër, ashtu siç jam aty, ashtu dhe informohem, ashtu kam mendim, ashtu kundërshtoj për gjërat që s'më pëlqej. Dakor? Kështu që unë këtu jam si artist që dua një teatr, që dua që vendi jon të lulëzoj ashtu siç i ka hije, siç kemi pasur dikur që kishte atmosferë, ndodhen historira rrugës, as për fajin tim, as për fajin tënd. Kemi 2 vjet pa një teatr kombëtar? Po, sigurisht që më vjen keq. Ka pas probleme, edhe në kohët e dikurshme, ka pas probleme, desh përfunduam te piramida në shumë herë më e vogël. Por nga ana tjetër, kjo që po ndodh tani është zhvillim. Dhe ne duhet ta përkrajmë aq më tepër që jemi artistë. Nuk të imponoj në një vend tjetër. Por si ta kuptoj kuptim që ti marrim një mendim edhe Elionit edhe Robertit. Kemi parë edhe të tjera, nuk mendoj se. Po jam është vendi prapa, është parkimi i PD-s. Aty është vendi nëse e doni qendër. Aty e ke. Tani po të duash, po duhet të ndërtohen kulla gazi dashur. Dhe këtë ja u tha kryeministri, e tha, jo, e tha kryeministri për këtë. E tha kryeministri në gazetën gjermane, aty do ndërtohen 7 kulla nga njerëzit që janë më të pasur të këtij vendi, tha, sepse paguajnë më shumë taksa. Edhe kjo është të vjedhur shtruallin e teatrit kombëtar. Po ndoshta po të ulemi mbasi është një politikë e mirë, mbasi edhe jo. Unë dua teatrin. Unë po prapo teatrin, pikërisht. Okej, ta përfshim pak dhe Erionin, ju lutem se duhet edhe të largohet shpejt. Erion, se diskutimi është natyrisht i zjarrt edhe pozicioni yt, mos gabojmë, ka qenë pro prishjes së teatrit kombëtar. Dhe ti je besoj ndër ata që je pro ndërtimit të një teatri të ri. Tani, profesor Budina thot me natyrisht me këndvështrimin e tij, kjo çdo gjë është e palishme, thot. Duhet të pritet të vendos gjykata, çështja është në SPAK dhe nuk është mbi të gjitha nuk është konsultuar komuniteti i artistëve. Së pari një herë që të mos ketë veprime mbi pronën shtet që është aty, duhet të ketë një vendim gjykate që e pezullon. Pra që pezullon vendimarrjen dhe... Ju lutem regjia, na ndihmoni pak që Erionin ta dëgjojnë edhe të ftuarit, ju lutem. Po, po Erion. Që të ketë vendimarrje me vendim gjykate që pezullon çdo vendim dhe çdo veprim deri në gjykimin final të çështjes. Unë nuk jam prokuror, nuk jam gjyqtar, nuk di të ketë veprimet palishme, di që çështja e tij mund të shkojë edhe 10 vjet, 20 vjet, prokurorët aty janë, mund të marrin masa, mund të marrin masa nesër, kur të marrin masa mund të japim ndonjë opinion. Për një smërim nuk di, ka mbaruar regjizur teatri. Unë mendoj që është i vonuar teatri i ri kombëtar. Është jashtë masë i vonuar, pasi ne kemi nevojë jo për një teatr të ri, ne kemi nevojë edhe për 5 të tjerë dhe për 6 të tjerë. Eksperienca me teatrin e Turbinës e tregoi shumë mirë legjendën. Po, këtë thate Budina pak më përpara, nëse ndoqet të ndërtohej një ri po diku tjetër se na duhen shumë. Të kishim 2, të kishim 3, të kishim 5, pse? Të kemi 7 profesor, patjetër. Po, pra, po pse të prishin një? Në opinionin, dakor, në opinionin tim unë mendoj që në atë vend që është, është në dinjitet që të jetë një teatr i ri kombëtar i madh, madhështor, me gjitha kushtet e mundshme të teknikës, me parkim në toksor poshtë, që të jetë si strukturë që nesër pas nesër administrata mund ta përdorë edhe si objekt. Po mor, po këto janë o Erion i dashur. Këto janë të gjitha propagandë, ndërtohen në një vend tjetër me parkim, me nevojtore, me çfarë të duash, në një vend tjetër, çfarë ka të keqe? Profesor, duke qenë artist dhe duke qenë që, sidomos ju njerë, jemi njerës me impact, do lutesha të vendosim një kodë që të paktën për net 4 që jemi në studio, do me dhe të mos temi kjo është propagandë, kjo është ne themi opinione. Më falë, në mërej, opinion, po ta përsërisë më dhe, pëse të mos e ndërtojë në një vend tjetër, me parkime, me qatë duesh? Dhe 5 dhe 6, unë mendoj që teatri kombëtar, a ishtë një vend i jashtëzakonshëm ku do të japë një fleksibilitet të ardhura, mundësi, jetë artistike, qytetit
të jashtëzakonshme. Dhe ky është mendimi im dhe unë mendoj që është i vonuar, jashtë masë i vonuar. Ju thatë do ndërtohet kulla interes ekonomike të gjitha me radhë. E para njerë që një vënd të ketë interes ekonomik të zhvillohet nuk është gjë e keqe dhe duhet zhvilluar. Unë nuk e di dhe jam i bindur dhe për këtë njerëzit mbajnë përgjegjësi. Dhe unë e di që njolla e territorit, truallit, të teatrit kombëtar, do të ngjelet teatrit kombëtar. Centimetër për centimetër. Kam qenë mbështetës profesor i protestës dhe mbledhjes parë dhe mbledhjes dytë. Kam qenë mbështetës. Profesori dashur, kemi kërkuar të lutem. Gjithë bashkë, më fal. Po. Ja të lutem. Të them një gjë, centimetër për centimetër thua ti. Po. Aty në hapsirën e teatrit kombëtar ishin sa metra katrore digjet sa ishin? Bashkë me eksperimentalin. Kanë qenë 8.000 metra katror kanë qenë atje, që ta dish mirë, bashkë me eksperimentalin. Shikoj në fotografi këtu, e ke vetëm një pjesë, pjesa tjetër është e gjitha që i jepet privatit për të bërë qef si i do ai, qefi do me thënë. Do me thënë, ja ku e ke, e ke projektin, e ke vetëm një pjesë të trualit. E pash projektin, dakor, do me thënë, që pishina, zdrukëtaria e të gjitha i jepen privatit për të ndërtuar kulla. Ti më thua mua centimetër për centimetër. Ku e ke centimetrin? Apo si centimetrat e Kinema Republikës? Apo Kinema Shtatëndori? Që thanë do ndërtohen atje kinemara dhe subën? Pase i shikoni të shumë, unë profesori dashur ju klasifikoj në një njëri shumë avantgard dhe nuk e di pse ju keni qenë prezent se çfarë shkatërrire ka qenë ajo atje. Pse të kemi diçka? Po ta përsëris që mund të ristrukturoj dhe po të them. Më falë, Dugas, në sa teatro ke luajtur jashtë shtetit? Ja, se Erjoni do të... Në Athinë, në Londër, në Amerikë. Ke para të globusin tënë të Londrës, si uri ngrit nga iqi? Pse të mos kemi neve një... Kjo është globusi, jo. Mund të rindërkohet, mund të rindërkohet. Ekspertët pretendonin, të lutem. Ekspertët pretendonin që ai kishte probleme... Besoj të kemi prioritetin për të thënë diçka. Po. Tani, të shkazojmë globusin e Shakespeare-it me dopo lavoro në italianëve... Exact. Është, më faltë po të them, po është, nuk dua të fyej, do më thënë, nuk ke njohuri, nuk ka qenë asë njëherë do po lavoro. Kjo është politikë, është bagan, po të përsërisë. Profesor, nuk ka qenë do po lavoro. Mund të avërtetoj, kam lexuar një libër për këtë të italianëve të vinë këtu. E kam parë me sytë e mi, që ata materialet që përdornin për këtë pjesë, dhe për qëfar përdore, është libër i italianëve e mbetur këtu. E kam, pikrish, këtë ju thash, materialet që ishin të përdorur si ajo... Me këtë godin? Po. Po? Në godin. Ishin problematike dhe është ndërtuar për një kohë periudhë shumë të shkurëtër dhe përdorej si ambient dëfrimi nga italian. Si mund t'u avërtetoj... Që kupton me ambient dëfrimi, ti më falë? Të gjitha, i kuptoj. Ta për tjeder. Këta me ambient dëfrimi, pas e kuptojnë bordel, po si shtë... Jo, fundoj i rjoni se të të gjithë e Robert. Shiko, fantazia mund tjetër, por nga ana tjetër, profesor, nga ana tjetër, nuk kishte kushtet e dura për energjin që kemi sot në 2022. Ndërtoj në një vend tjetër, më vlan. Po tani, ne kemi plot halle, profesor. Po, api, ti thua mua teatro, thua të kemi halle. Po teatro që të ndikoj në jetën tonë. Po të të ndikoj më në një matje ke parkimi i pëndës. Po ju eski një argument, apë thua një një pësë. Se shkemi argument? Ta përfundoj e saj. Për që fanë? Ta përfundoj e kjo një se është largë edhe nuk e gjithë. Përfundoj e rjo. Simës, pas kemi argument. Që është teatri kombëtar i atij vendi. Që është gjithmonë në përgjithësisht në 90% raste në qendër qytetit. Është një godin që shfaq madhështi, që shfaq fleksibilitet dhe krenari kombëtar. Dhe ne mund të kemi atë që thot profesori patjetër dhe tre teatre të tjera dhe pesë. Unë jam i lumtur që profesori ka ardhur te fjala që ra ajo legjenda që ke turbinas do shkonte njerëz, do shkelte njerëz, do të shkonte. Jo, as e ka thënë njerëz. Aji mulen rrush atje i dashur, aji mulen rrush atje në qëndër të Parisit, që është, aty e ruen si sytë e balët atë mulen rrushin ata. Erion, përfundoje, të lutëm. A është ish godina që ushëm godin e ndërtuar me funksionin teatri kombëtar i Shqipërisë? Aji është... Qirkolo kulturale Skanderbeg dhe njerëzit që e kanë, më falë falë të të mbaroj, a njerëzit që e kanë duruar atë kër e kanë shqitur, e kanë thënd aji i gjithit jetë aji që është,
edhe sa për dijeni me këtë që thot Gazi, është një buri mençur që ka vdekur, që quhet Indra Montanelli, që kur është ndërtuar ajo vepër atje ka quhetur vepër monumentale për Shqipërinë. Edhe ajo vepër atje që ta kuptoni mirë juve, ishte influencuar nga piktura e De Chirikos. Do më thëmë kishtë gjithka një kulturë të veçantë, por kur mos njohja, ynë, thellë, ju do të natyri do thoni duam një të ri, duam një modern. Modernin bëjmë një vënd tjetër dhe do të kemi gjithë me juve. Okay. Tani unë po të dëgjoj me vëmendje dhe me respekt. Po pra, po, po. Dhe nuk po as po them mos njoje, as po them as një gjë të tillë. Tani. Po ka mos njoje këtu përdesa ti thua dopo lavoro. Mos njoje është ajo. Si ka qen? Ka qen Instituti i Lartë i Arteve dopo lavoro. Okej. Erjon, tani. Të lutem, përfundoj se dua të dëgjojmë edhe Robertin, se po na pret që në fillim. Të lutem. Tirana ka pasur po telefonit. Tirana ka pasur një projekt të italianëve që ma nxjerrin një dokument ku thotë siç është bërë piazza kryesore ku është akademia, siç është bërë bulevardi, siç janë bërë ministrit, që me arkitekturën kanë përcaktuar dhe funksionin. Nëse ju më thoni që asaj godine i përcaktuan funksionin Teatrit Kombëtar i Shqipërisë, të rishem unë. Ore, po, më falë, do më thënë, ti pretendon që në vitin 1938, kur s'kishte asnjë sallë, dhe është salla e parë që ndërtohet, ti thoshin kjo është në godina e Teatrit Kombëtar. Atëherë s'kishte teatr, pa e kuptoni që flisni, apo se kuptoni. Do më thënë, 1938 fillon ndërtohet, ti më thua më dashi, të thuet. Edhe i teatr, me gjitha të, për 20 e ca vjetë ka qënë Teatrit Kombëtar. Të shqipë që, edhe vetë y të e kreu funksionin më së miri. Po ndërtohen në një vend tjetër për të bërë. Kaq mundsi pas. Po pra ndërtohen në një vend tjetër dhe lëre si kujtim të atyre njerëzve që kanë luftuar dhe që kanë punuar atje. Vetë ata njerëzit ishin që pretendonin ke video sa duash që thoshin të ndërtohet. Po, një vend tjetër. Një vend tjetër. Sigurisht. Eriona, mbyllë të lutem, po përfundoje. Po. Po. Kanë qenë dy protesta të para, të artistëve që kemi qenë dhe unë te Gazi dhe shumë të tjerë. Kemi kërkuar dy gjëra. Dy gjëra, anullimin e ndryshimeve të ligjit për teatrin dhe projekti i ri të mos sënonte... Dhe u përmbushën këto të dyja? Teritorin. Jo, një sekund, të mos sënonte teritorin. Po. Nuk është folur ndonjëherë për të ruajtur këtë teatr mbledhjen e parë dhe mbledhjen e dytë. Nxirr një proces verbalin që kanë firmosur të gjithë artistët. Po ç'më duhet më se një kategori që unë më i fundit në Akademinë e Arteve. Po ç'lidhje ka kjo? Megjithëse keni kërkuar juve dhe duhet që kjo fund të vazhdoj kështu. Janë bërë tre tavolina, tre. Po gabim keni bërë që se keni kërkuar më. Gabim keni bërë. Okej, ta gjejmë pak dhe Robertin. Keni bërë gabim që s'keni kërkuar ruajtjen e godinës, pra ruajtjen e teatrit. Edhe Robertin të lutem se na priti deri në këto momente. Robert mbaj mend që ke deklaruar, ajo e teatrit ishte një ngjarje e paprecedent, e përjetova si një rënimin, si një pjesë timen, pra si kur u rënua dhe një pjesë e imja. Mos gabojmë, kjo ka qënë qëndrimi jutë në atë ko. Tani, jemi në përbalë faktit që një teatr i ri pritet të ngrijet, është bërë publik projekti, vlera, gjithë shka që do të ndodhë. Ti si ndihesh me gjithë këtë diskutim? Tani, mua më vjen keq që debati gjithmonë devion, në fakt në kohën kur bojë dhe rezistenca u kufizua në graspën estetike të kullave dhe debati mori si shpo merë prap tani, dhe më thonë një trajt që s'ja vlenë në fare të diskutosh, dhe praktikisht tani po bojët prap, po bojët politik, me qëndrime politike përse cilit më shtesi pozicionën vetë, intereset e vetë. Prap nuk është interesante sepse teatri është një vepër publike, cila vlerën nuk e ka se qëfar materiali është ndërtuar, kur është ndërtuar, aqë më tepër që është ndërtuar në një periud të një lavdije arkitektonike pas shëmbullt, sepse tani kështu është, veprat e arkitekturës fashiste nuk i kanë rrëzuar në Itali, për kundra zi po i rinovojë, por prapë unë nuk do të vinë në këtë qëndrim që absolutisht e kisha konkluduar në atë kohë me një publikimin e një shënimi mbi urbanizmin performativ, edhe titulli i këtij shënimi ka qenë Rrëzimi Agonik i Fallusit, dhe pastaj pa të reaguar me ato që thati ju në moment që u ekzekutua teatri. Por prap duhet ta theksoj këtë gjë, se dëgjoj vazhdimisht që thuhet që teatri s'kishte asnjë vlerë ose nuk e di. Nuk plotësonte asnjë kusht sa i saj pak më përpara. Ajo godinë nuk plotësonte asnjë kusht. Ka teatri që janë bërë para 400 vjetësh në prag. Kur isha me 25 veta futën teatr.
sepse ashtu ishin ndërtimet të vogla, të ngushta, ashtu jashtëzakonisht të bukura me karakter. Domthonë boll që futesh aty brenda dhe ka një energji dhe ka një atmosferë tjetër fare, shpërngulesh në kohë dhe në hapësirë dhe përjeton mes jetën. Domthonë nuk do të thotë që duhet prish teatrin. Për këtë unë nuk ka nevojë të t'i rivi sepse është bërë kjo gjë. Po, tash ka ndodhur tani dhe debati për mua nuk duhet të fokusohet më midis nesh artistëve apo faktore politik, duhet shumë apo jo, sepse është i shëmbur, nuk ekziston më i teatri. Po. Ne duhet të fokusohet as te pamjet teknik të teatrit të ri, besoj unë, sepse nuk kemi kompetenca fare. Po, por ama që besoj që Tirana ka më shumë se një, ka nevojë më shumë se për më shumë se disa teatre, sepse ka është një qytet që është zgjeruar shumë. Janë krijuar zona pothuajse si ghetto ku shkon për shkakun nga kino studio ose më keq nga Kamza e bla bla dhe në fush kruje, nuk e di. Ku ka njerëz pafund dhe të rinj dhe mbi të gjitha fëmijë që kërkojnë një dimension edukativ tjetër fare, një si thosh një studim edhe konceptim të ri se si do ta njerëz do futen në shinat e edukimit kulturor, se kjo na bën njerëz ne, prandaj patjetër, patjetër. Ka njerëz që nuk kanë shkuar asnjëherë dot në teatr, pikërisht edhe për shkak të largësisë së teatrit. Edhe në qytet nuk ka prindër që marrin fëmijët në Tiranë, që marrin fëmijët paktën deri vonë, edhe të shkonin të vizitonin një muze. Kjo s'ndodh. Ne s'kemi galeri arti. Edhe është normale që s'kemi. Sepse nuk shkon njerëz ta vizitojë. Nëse shkon 5 veta, atëherë nuk vlen ta kesha këtë galeri. Pra, po them, nuk ka interes nga publiku. Dhe prandaj dua të fokusoj gjithë debatin te publiku. Do të thonë ne ose do edukojmë një publik që do i konsumoj këto institucione, ose neve këto debate i bëjmë për të kalu kohë, nuk do të thonë për ja, është interesante që takohemi, përplasemi, kemi ide, mirë, por nuk ka rezultat. Pra unë do thoya që në këtë moment që jemi, teatri do bëhet, do nuk ka shanse, edhe pse ne mund të larasim për çfarë të duam. Nuk them asgjë do të mbrapa. Jam shumë dakord edhe me idenë që teatri mund të bëjë gjetë. Edhe e kam mbështet idenë që të ruhet një identitet. Sepse jam gjithmonë me idenë që edhe pse ajo ishte unike, se në fundit ishte një vepër unike, nuk ishte kapo lavoro sigurisht, por ishte unike. Atëherë nuk ka të dytë as në Itali. Për këtë gjë jo vlendet me të konsideroj. Të ruaj. Por, në momentin që jemi, ka nevoj të fokusohemi, të kuptojmë që të mbrojmë teatri si fenomen, do më thënë, jo vetëm një teatr që ka një arkitektur kontemporane, ndoshta dhe nga paraqitja për mua, pak e 200. Por ka një betejë ligjore, ama, ka një betejë ligjore që ende vijon, pavarësisht se jemi para faktit që nuk ekziston më, pa dyshim, edhim teatri i vjetër. Unë nga që jam shumë jashtë këtyre gjërave, do më të kulisave ligjore, bla bla, nuk fokusohem shumë dhe kjo betejë ligjore është e humbur. Nuk duhet, është e humbur, sigurisht. Është e humbur, mendon. Pas mos besë, tani, iluzion këtë, teatri i ri do filloj të ndërtohet, me sa pëshof. Po. Që që vetë fokusohemi, si ne do influencojmë që të shtrijet kjo interes në përvënde ku ka nevoj të edukojmë njerëz, të bëjmë njerëz, të bësh një shëtitje, unë i kam qef të shëtitjet në këto zonat që jashtë Tiranës. Edhe pse është një mizerabilitet i skajshëm fare, ka interes sepse ka njerëz shumë të mirë. Ka njerëz cilët meritojnë respekt edhe vëmendje. Pra këtu unë të shikoj debatin këtu. Mund ne të çojmë një teatr atje? Mund të çojmë atje një galeri? Budina do të përgjigjet. Mund të çojmë atje qendra kulturore ku njerëzit do edukohen dhe do krijojnë interes për kulturë, për teatr, për muzikë, për pikturë. Është qartë. Okej. Ky është interesi im sot. Unë vetë, me kaq sa di se mbroj dot gjë fare, këto gjërat sidomos ligjore as nuk duhet të di fare sepse nuk shoh që ka në drejtësi Shqipëria që të merre me këtë punë. E kuptoj, Robert. Politikisht, Robert, nuk kam në interes. Është qartë, po Budina do të përgjigjet. Jam plotësisht dakord me atë që thot Berti që duhet të ngrem njerëzit, domethënë të edukojmë njerëzit. Ta çojmë artin te publiku pra. Atë te publiku dhe këtë kemi kërkuar për herë, pa diskutim. Prandaj kemi kërkuar që ky teatr të ndërtohej në një vend tjetër. Pikrisht këtë gjë. Veshë ka dhe një tjetër, Berti thotë, dashja jo u bësë, kemi që bëjmë ma. Themun, atëre neve inkulkojmë tek publiku që duham të edukojmë, idenë se s'kesh të bësh në këtë vëndë.
Unë e kuptoj që dhe drejtësia është e kapur, dhe s'ka mas një dyshim për këtë, është e kapur, dhe do të vendosin ashtu si duan politikanët, këtë unë se vënd dyshim. Por ama ne si qytetar, a kemi të drejt të revoltojmi dhe të kërkojmë që këtë mentalitet mafios që në këtë vënd nuk ndryshon asë njët, protesto sa të duash, ata që janë në krye bënë qëfar të duan, kjo më duket e pa vënd, fare mua. Dhe për kësë janë vlenë që të vazhdosh edhe të, se të mos ndërtohet teatri ashtu si që ishte aty ku ishte dhe këtë teatri ri të ndërtohet magar edhe në qëndër tek parkimi i PD-s aty mrapa. Se kuptoj, pse duhet të mos e bëjmë këtë gjë? Dhe të kemi dy teatro njerës. Se kuptoj? Nuk jam kundra të bëhet, qofse ka mundësi, por nuk besoj që ne kemi kohë për të marrë me këtë debat, se është kot, po them, është debat kot. E kuptoj skepticizmin tënd sepse drejtësia këtu nuk funksionon. Këtë e kuptoj. Jo, çfarë do të them një gjë të rezistencës, se nga që jam në Skype dhe shkoput nga njerëzve dhe nuk merrem vesh. Nuk ka pas një rezistencë, dhe s'ka fare. Do njerëzit s'kan interes. Dhe unë pikërisht këtu e kam interesin tim tani. Pse them që ne duhet të punojmë me njerëzit. Po të ishte ky debat në një publik majoritar, pro-kulturor, që do vindë aty, do ishte luft, do të adish. Ndërkohë ne jemi publik që ne kulturë nuk duam, ne nuk ne intereson kulturë afarë. Pra unë, prandaj dhe kam dhe revoltën me njerëzit unë, se njerëzit nuk qonë, më zotëri. Nuk ka njerëz, nuk është disa veta, cilët dhe ata u përçanë aty. E këpëton shqipë, janë ca fakte që ndodhen që nuk ishin të bukra fare. Do të thonë edhe artistët filluan të përçan. Jo përçan, po shikon interesa shumë të vogla. Do të thonë pikërisht pra se hyri interesi në mesë dhe hyri shit blerja, kjo është evidente, po ne s'kemi ç'i bëjmë asaj pune, padyshim. Po edhe ishin shumë pak. Pra kjo gjë mbështet politikisht, po ti futemi, mbështet dhe jep të drejtë shëmbjes, shumë mica thotë shëmbi. Nuk kemi çfarë të bëjmë, e kuptoj. Pra nuk kemi çfarë të bëjmë më, thua Robert. E qartë. E qartë. Ndjes Erioni do të ndërryej dhe kam përshtypjen është e fundit për ai se duhet largohet. Kështu është kur duhet respektoj detyrën. Për të shtuar diçka, ajo që kam keqardhje në gjithë këtë historinë 2 vjeçare të diskutimit për teatrin është kjo që nesër pas 5 vjetësh, 10 vjetësh kur dikush të googlloj dhe të shkruaj teatrin kombëtar Tiranë, Shqipëri, përveç se çfarë shfaqesh do ketë, repertori do ketë, do shofë dhe gjithë këto topat e baltës, hi dhe pritë, edhe personalisht kemi mbajtur mbi kurrizat të diskutim edhe atë kohë, vetëm e vetëm pse ti mendon ndryshe dhe thua se kjo duhet shumë... Se e shesi një njëllë turpi e rjona të betej që u bë nga qytetarët, nga artistët, dhe është 4 vjeçare historia, jo 2 vjeçare, se ka njësur 2018. Njëllë turpi s'dua të arëndoj, se ne jemi artist, po diskutimi vrajt, shkoj një diskutim të vrajt, ku ti po të mendojë ndryshe, përshtyesh e përbajt, e shise i shituri, blere, i maskara, e të tjetë... Jo, neve jemi përbajt, u ridashur, se që, më falë, ti ke një pozicion politik i dashur, dhe ti ke marrë një pozicion, jesh përblujer për atë që ke bërë, tashi, të mos rrimë, flasim, bashtu, tashi, përle, tashi, mos nga qubisti, mus po të themë asë jeshitur asë jemë denë, po ke marrë një pozicion politik të prerë, edhe pas tajmë tua mua janë politizuar unë. Nuk jam fare me idejë, nuk jam fare me idejë, po i hidhet aty, që haresa që ka një vlerë. Robert, vetëm një sekundë, ndje se jeni të dy dhe nuk ju të gjojmë të dyve. Erion, përfundoje. Ne nuk mund të... E qartë, okej. Po, Robert. Shiko, ne nuk mund të mbështesim politika tona edhe interesin e si të shë vëmëndjen tonë edhe energjin tonë të këtë baza që janë skandaloze të haresa. Haresat janë një ora. Dhe ne kemi haresa dhe këtë mungesa historike pa fund. Dhe kjo nuk duhet tjetë si argument që temi nesër do arron njëzit, do shajnë ata që ungritër. Kjo nuk pëlqen fare. Ne nuk duhet funksionojmë me haresën. Se kjo atere, për mua, kjo është një gjerë rëmë shumë. Ne duhet punojmë, më falin që, ne duhet punojmë që ti mbajnë institucionet pikërisht që luftojmë kundër haresës edhe haresës historike. Kështu që mos të arrojnë edhe këtë betej, po thua. Jo, nuk ka që të arrojnë, si janë për haresën, po një shumë keqë, si argument, që të dalësh me një argument, të thua që tani, a, nesër, që do thonë njerëzit, po normal që do thonë njerëzit, edhe këta që u shamë në shpit, nesër, kur tjetë një shpit e re, asë dojnë bëjmë në të gjatë, kur vdesin, jetë ajecë për para, unë këtoj e kuptoj, por nuk është kë argument, them që neve s'patëm një të kaluar.
e kaluara shumë rëndësishme. Unë nuk kam çati them vajzëstime kur vjen Tiranë. E kupton? Okej. Okay. Gazi, Erion, më thanë që duhet largosh, që që të përshëndesim dhe të falenderojmë për ndërhyrjet. Po, Gazi, se jemi dhe sekundat e fundit. Po, unë shumë sinqerisht kam opinionin tim si aktor, nuk merem fare me këto pozicionet, simpatit që kam unë, bindjet që kam unë, opinionin që kam unë është personal dhe do të kem atë që ndjej. Nga ana tjetër, mendoj që atje ku janë bërë dy gjëra të mira, pse mos të bëhet dhe kjo gjëja e mirë, tjetër që e kemi kaq të nevojshme. Koha do ta tregoj se a ja vlejti kjo gjë apo jo, që unë tani që flasim, jam i bindur që kjo ja vlen. Tashmë kemi mundësinë që dhe të shëtisim, jo më si më përpara, kemi shëtitur, kemi parë, dhe ato që përmendi profesori, i njoh, sigurisht që eksperienca e profesorit është ku e ku me timen, por opinionin e kam, ditë përballe me gjërat. Teatri i ri, mendoj, por duhet të ulemi dhe të qetësohemi dhe të mendojmë si artist. Mendon që ka një shans që të uleni të gjithë artistët bashkë dhe të bëni një diskutim? Unë personalisht do jem gjithmonë ku të jenë artistët. Dhe me që përmende kohën, po historia, nuk duhet të ruajtur, Gaz, mendon? Pa tjetër. Nuk duhet të ruajtur pak histori? Pa tjetër. Let jetë e shëmtuar, let jetë e shpifur, let jetë e vjetër, po që duhet të ruajtur pak histori, që të tregojmë se çfarë ka ndodhur para 50 vjetësh, 100 vjetësh. Po pa tjetër, është përmendur që në një nga sallat e teatrit, do të vendosen objektet të disa prej legjendave që kaluan aty. E kuptoj pjesë e shëmbëm që i varrosën atje, i ke parë në televizor që... Nuk di ta them... Me kostumet që shëmbeshin. Apo ato mekanizmat e... Po ju vetë kini qënë prezent, profesore, dinit gjëndje në garderobës, qa kishin bërë minjë të atje... Po asë një minjë, Sipër s'ka pasur asë një minjë njërë. Sipër nuk ishte minjë. Po unë kam yra atje në momentin e fundë. Unë nuk di, jo më lejë këto, po se kështu, profesore? Po ti e ke parë të varura në kostumet... I kam parë, kam luajtur, kam bërë 8 premiera që nga 2003-shi në këtë, sigurisht nuk krasohem, por kam bërë 8 premiera, kam hyrë në çdo cep të teatrit. Edhe ke gjetur minjë atje dhe që anin rrobat. Nuk kam e kam rastisur miun, por kam parë dëmin e miut. Po, kam parë se çfarë ere vinte atje, çfarë lagështire kishte atje, çfarë eksperiencash që dëgjoj nga artistët që ne u rritëm, që flistin për kolegët e tyre që kanë vdekur nga ajo skenë. Kush ka vdekur nga ajo skenë? Po tani mos se bëhet personal. I fundit ka qenë Fadili Shkret. Fadilin e kam pasur mik dhe s'ka vdekur nga teatri familje. Të paktën kështu dolën. Kështu çpifën, domethënë. Shpifën. Profesor. Po, për të shpifur jemi të zotnave. Vdiq ky nga ajo, vdiq ky nga kjo. Nëse nuk e kam thier unë, le ta mbaj përgjegjësinë nëse kjo është shpifje, por kolegët tuaj i kanë përmendur këto gjëra. Pikrisht për ata që kanë interesa në gazin dashur. Nuk e di, unë personalisht kam interes që gjithë energjinë që kam të ndërtosh në një teatr të rinë në një vend tjetër. Kam projekte që dua t'i vë në jetë dhe dua mundësim për ta bërë këtë gjë. Teatri më pëlqen, është opinion personal. Unë edhe njërë po e them, mund të kem opinione, mund të kem bindje, mund të kem pëlqime, por këtu nuk e ngatëroj këtë gjë. Profesioni im është i shenjtë, unë e dua. Gazi dashur, po flasim për teatrin kombëtar, thonë ju ishte plerë gjynjaja. Po kjo eksperimentali që kishte të tëra, ku ti ke luajtur, pse të mos rrinte deri tashi para se të vjetë? Po ka 3 vjetë që është prishur, shkatruar dhe ti mund të shpreshe, mund të bëjë. Tashi salat në Tiran nuk ekziston për thuaj se fare, me priashin 2 salë ka dhe ati. Pse nuk kam ngule ti që ta ruanim atë dhe të luanim atje deri në momentin që të ndërtoj kjo e reja? E kupton, Gazi, që... Jam u zhvendosëm në turbin. Po që të turbin, po aty ishte 100 herë më mirë se sa turbina ajo sala ke eksperimentale. Edhe autoritetet që... Edhe kishe 4 sala, se të kishe 2. Autoritetet si që ishin zjarfiksit që erdhen dhe dhanë okejnë që ajo nuk funksion. Êshtë gënjeshtër me bisht. Nuk e di. Këtë usë marë përgjësi. Këtë nuk marë përgjësi. Me bisht edhe me bisht gjatë. Ne kemi pas mundësi. Mirë, të bëj një pyetje kështu shumë i sinqertë. Është i padijekshëm. Urdhëro, edhe një çetë? Është i padijekshëm populliti, që ta dini mirë domethënë. Të bëj një pyetje shumë sinqerisht. Po. Për te atyre opinione që ti mbron me fanatizëm atë gjën për hir të kësaj e të asaj.
Çfarë mendimi ke për këtë që është, me gjithë hallet që pasojnë, Lëre, nëse... Këtë që është? Po. Të riun, po. Të riun, të riun. Nuk e njoh, sepse s'na askush na i ka bërë të dukshëm. Dhe nga... Për këtë s'jam dakord. Këtë e njohin njerëz që nuk kanë personalitetin tuaj artistik, e njohin dhe dyshoj mos ta njihni. Po, të riun. Po, e gjeni shumë kollaj. Si ta gjej? Domethënë, me këto figura që shohim, këto janë karta postale, i theshin një kohë kartolina. E gjeni shumë kollaj. Këto janë kartolina, këto s'kan asnjë vlerë. Në qoftë se do të dish mendimin tim, ky lloj teatri, mua, unë dua të shoh si funksionon. Profesor, ja ta them, në djenin time, është organizuar një grup, i cili ka shkuar dhe atje, të thash për 4 veta, 3-4 veta. Kjo do të thot që janë futur në analiza. Mbaj mënd atëhere që thoshin për skenën që e donin 14 dhe jo 12. Unë jam si Shënthomaj, do të aprek vetë, të shikoj vetë. Se shmë thotë njëri edhe tjetëri, sepse njëri merë një post këtu, tjetëri merë një post atje, tjetëri merë një projekt këtu më nërë prede. Nga dashamirësia që kam për ju si artist, unë mund të shkojmë mbas emisionit së bashku, të trokasim në një derë dhe do të na jepet projekti. E ke këtë mundësi? Se të mos e ndërtojmë një vend tjetër këtë projekt në qofë se është kaq mrekullueshëm. Po ju ja përgjigje pikërisht për këtë që folur. Unë nuk e njoh pse duhet të them. Se nuk mbaron kur ky debati. Do ishte absurd. Bashkia të organizonte një takim të hapur me duhet ta kishte bërë me kohë, jo tash që fillon punën. Për të shpjeguar se si do të funksionojë pra godina e re. Po pikërisht po duhet ta kishte bërë. Duhet ta kishte bërë me kohë, në një vend tjetër. Nëse refuzon. Duhet ta kishte bërë thoni ju, thoni ju. Jo, jo, ajo është bërë, por nëse dikush refuzon të jetë prezant, kjo është tjetër. Kur është bërë? Është bërë, jam bërë thirrje IKEA. U b një bisedë me Bjarke Ingels në kryeministri dhe kryeministri iku tha diskutoni vetë sa un s'kam punë fare. Edhe ju lati gjithë Në reshtin e parë, atë natë, ok, profesor, që mos të duket si pozicionim, atë natë kanë qenë artist shumë të nderuar, që nga reshti parë deri tek i fundit, si që për... A ju iku dhe s'folën fa... Tani, unë nuk maj përgjigj si për atë se kryeministri vëndit ka shumë halet të tjera... Nëra ju qaj një halin kryeministri... Jo, jo, nuk i qaj halin kryeministri, lutem, mos të devijojmë qëtu. Pa tjetër, dhe aji zotëria që erë nga jashtë, e shpjegoj... Arkitekti. Po, arkitekti. E shpjegoj në një analizë shumë të thellë se si do të funksionoj kjo gjë. Dhe para kësaj, para këti prezentimi në Kryeministri, në djenin time, grupe ka shkuar disa herë atje për ta lehtësuar, sepse ai, si që dini, ka atë famën e vetë dhe sigurisht është shumë pozitive të kemi një punë të tij këtu. Me ato që njoh unë për atë, pa pozicionim edhe njëherë. Nga ana tjetër, këto analiza janë bërë, prandaj po e kundërshtoj shumë si profesorin. Nuk janë bërë fare, sepse ai kur tha atje, dhomat e aktorëve tha do të jenë do të shikojnë nga rruga se si vishën, se si çvishën. Po jo vetëm kjo, por dhanë dhe për masat e tyre, dhe të vendeve të salës, dhe të amfiteatrit lartë. Kështu që këtë nuk mund ta thonë, se kjo është tendencë. Ne të flasim si artistë, kështu na takon. Jo me tendenca. Po jo, profesor. Unë jam i pozicionuar as me PD-n, as me PS-n. Unë jam krejtësisht i pavarur, se nuk marr as rrogë, as projekte nga qeveria. Ju merrni rroga, merrni projekte, merrni gjë nga qeveria. Ju jeni pozicionuar. Unë jam i pozicionuar. Jo, mos thuaj, unë nuk jam i pozicionuar. Je ti shkëmbë të se janë tani këshillit të bashkiak. Antari këshillit bashkiak. Jam për opinionin tim. Po mirë, ndonjëri mund të ketë edhe investitor strategjik, ku diun se çfarë. Gjithë këtë. Kjo, atëherë do të ta shpjegoj. Po, se cili ka interesat e vetë, është e drejtë këtë. E ke gabim. Është e drejtë këtë. Po, jo, kështu të shi. Më duket shumë e vogël nga jo, jo, s'më duket fare vogël. Po, jo, më duket se pozicionohesh në një drejtim, pa që një bindur në një unë jam qytetari i Republikës që kam të drejtën të futem ku do, pa cënuar Por pa ju në pirë pushtetit. Unë... Ju po më ofendoni, tani. Jo, se kam për ty, them në përgjithsi. Unë nuk jam në pirë kur pushtetit, unë kam opinion, por dhe punët që jam bërë, nuk mund t'i mohoni. As kush nuk i ka bërë, me qënë se e thatë kështu. Tani, bashkia e ati mandati dhe këti mandati që janë të njëjtit, kam punuar fort, të nuk mund të thuash. Dhe vazhdojmë punën për ti. Ju dilni dhe flisti, bëni ato punë. Është opinioni jotë. Opinionin ti po themun, unë s'po të imponoj. Sepse je pozicionuar mërë mirë. Nuk
jam i pozicionuar. Po si osje di antari këshin dhe të dhe partijë socialista. Se ta bëjmë pak si shaka, le të vi zogu nesër pas nesër. Po punoj më mirë, sigurisht që do mbështes ata. Po lërë një zogun, lërë një zogun të vi. Ju ja prish një forë një zogu pa mirë. Po jo, deri tani, këta qunat dhe gocat kanë qenë ata që po punojnë fort. Koa do të atregoj. Koa, sigurisht. Gabime ka dhe unë nuk kam as një detyrim të mbaj mbi shpatulla përgjegjësitë e tyre nëse ka një gabim. Por sy kam që të vlerësoj. Vlerësojmë edhe unë. Ti e shikon me sytë e pushtetit, unë e shikoj me sytë e mia për shembull. Çfarë them unë, se cili ka pozicion këtu, pozicionin e keni pas ju profesor. Profesor, pozicionin e keni pas ju si më përpara dhe unë prap ju admiroj si artist se nuk ka të shpej. Mos më admiroj më mirë se s'më ashtu para mua. Jo, po, është opinion. Unë e kam drejtuar zërin edhe kur u prishti në studio, edhe kundër Sali Berishës, edhe kundër të gjithëve. Po, nuk kam çani pozicionuar dhe sjap. Unë kam opinion dhe më pëlqen si punojnë këta njerëz që po bëjnë tani. Fatmirësisht, fatmirësisht dhe për shkak se Shqipëria është e vogël, unë i njoh dhe më nga afër, duke qenë se jam edhe atje, dhe e shikoj se si punoj. E shikoj se si përpiqen. Edhe unë e shikoj se si vjedhin duke bërë kërkime të kullave. Po shikojmë si pastrojnë para atë, si jemi vendi më i korruptuar, si mafia vepron, e shikojmë ne nuk e di, por në opinionin tim dhe në historinë që njoh, nuk ka pasur. Mendoni që do të udhëheqë më mirë për mua apo është një iluzion? Do rindërtohet godina e vjetër apo jo? Njeriu duhet të besoj. Besoj deri në fund. Njeriu duhet të besoj. Unë besoj, por me ç'ndodh këtu që nuk respektojnë ligjet, nuk respektojnë rregullat natyrisht, por neve këtë çështje nuk do ta lëmë, ne do shkojmë ndërkombëtarisht ku do të jetë. Të paktën, faleminderit, më thuaj shumë miqësisht. Nuk të pëlqen ai teatri? Robert, më vjen keq. Sinqerisht, nuk ka rritur atë. Siç është nuk më pëlqen. E ke mundsi. Nuk më vetëm ju me autoritetin e teatrit pafund, edhe nuk më pëlqen si çdo. Sepse vetëm ato në ju e keni mundësi. Jo ju duket, po çdo qytetar i Republikës mjafto burr, më duket, sepse teatri është shumë, nuk është burr. Është modern. Ajo që kuptoni me modern. Modern kuptojmë dhe funksionon.